Kur Europoli rendit mafjen shqiptare mes 5 më të rrezikshmeve në kontinent, nuk është thjesht një raport teknik i radhës, është akuza më e rëndë që mund t'i bëhet një shteti që aspiron integrimin europian. Por në Shqipëri nuk kemi më thjesht një qeveri të paaftë për të luftuar krimin, kemi një regjim që e ka instaluar atë si pjesë të sistemit të vet të pushtetit. Në qendër të kësaj strukture qëndron Edi Rama. Prej më shumë se një dekade, Rama nuk ka ndërtuar institucione, por i ka shkërmoqur ato për t'i kthyer në zgjatime të pushtetit personal dhe interesave të errta që e mbajnë në këmbë. Ai nuk e ka luftuar kurrë krimin e organizuar realisht, përkundrazi, e ka toleruar, stimuluar dhe sipas shumë analizave ndërkombëtare, e ka bashkëqeverisur. Shikoni lidhjet me bandat në zgjedhje, shikoni trafikantët që bëhen investitor strategjik, shikoni faktin që askush nga emrat e mëdhenj të botës së krimit nuk preket nga drejtësia, përveç atyre që nuk i binden më qendrës. Raporti i Follow the Money është pasqyrë e tmerrshme. Një Shqipëri që përdoret si bazë për trafikun e kokainës, ku qeveria mbron logjistikën e krimit me ligje speciale, me tendera të personalizuar dhe me një polici të depolitizuar vetëm në letër. Një shtet që eksporton jo vetëm migrant, por edhe modele kriminale në gjithë Europën. Përse Bashkimi Evropian hesht? Sepse Rama ka ditur të luajë rolin e partnerit të bindur në skema diplomatike të perëndimit, veçanërisht për çështje si Ukraina apo marrëdhëniet me Kosovën. Por heshtja evropiane ndaj degradimit të brendshëm të Shqipërisë është një gabim strategjik, sepse një vend i kapur nga krimi nuk mund të jetë as stabël, as aleat i qëndrueshëm. Shqipëria nuk është thjesht në krizë politike, është në kolaps të drejtësisë, të besimit publik dhe të sovranitetit institucional. Dhe në këtë krizë, Edi Rama nuk është pasojë, është burimi kryesor. Në vend që të drejtojë shtetin, ai ka ndërtuar një teatër të propagandës, duke zëvendësuar qeverisjen me artin e komunikimit dhe drejtësinë me kontroll të reformuar sipas nevojës. Mjafton të shohësh se si çdo hetim serioz përfundohet në baltë, ose si i zhduken dosje të përmendurve të afërt me qeverinë. Për të shpëtuar Shqipërinë, nuk mjafton më një rotacion politik, duhet një dekompozim i sistemit që Rama ka ngritur, ku nuk ndahen më politika, oligarkia dhe mafia.